Kështu që s'na kam mbetur edhe shumë, 30 na kam mbetur sot, nesër edhe pas nesër. Kështu që me Sunday e po përfundojmë edhe këtë vlog tricks, e pastaj do të pushojmë deri me 31-tin, ku do ta kemi edhe një Sunday vlog tjetër të fundit, kështu jashtë kontekstit të kësaj vlog tricksit, kurse të tjerat pastaj me 1 mars, 1 prill do të fillojmë. Do të fillojmë edhe vlogster, do më thëmë vlog Easter, vlogster, kështë që të shohim se si do të kalujem edhe sot, ku asot ma e mirë dje ka qenë vrante fëtot, kur që une jam vishur përsëri me këto të zize dhe me farë mirë ka këtu dhe po duket shumë bukur livonja e mirë, kështë që të shohim se si do të kalujem edhe sot dhe të shohim qëfar dite është e bukur sot. Kemi, ja ku kemi punu sot mbram edhe i kemi përfundu këto egg, këto fantastike qikje që të tishka është si e shtrembër edhe është ma e gjona këto edhe dhe qika që kap këtu dhe shiko se sa e bukur, sa të mirë po duket kështot fantastike dhe shumë, shumë e bukur. Kështë që e kemi të portokalta, gjë pink, e fantastike shtët dhe jako e kemi edhe data sot 22 e premte dhe ky është mesazhi që dëgjua nga ai dhe po ja u shpalli juve. Perandia është dritë dhe në të nuk ka kur farë erësire. Sa bukur mesazhi sot i 22-të këtu dhe fantastike. Qa ka me nduar unë sot, këta me dërku poshtë atje në kuzhinë, kurse këtu me marrë diqka tjetër, edhe qita me largu për shkak se nuk pa banë edhe po duket, s'po duket e mirë. Që që ja ku kemi ardhë edhe të ka qenë i 21-ti Stina dhe kjo është 22-ti e prende. Kështë që i kemi diri me 24-tin këtu vlog e pas ta i kemi edhe një vlog tjetër këtu dhe për përfundojmë me edhe më thonë java që vjen e krej dhe të shtunë nuk kemi vetëm të tjelen e kemi këtu një vitot të fundit. Ja ku jemi këtu, sot s'kemi po vita heq gjithë ditën, ora është 3:25 minuta dhe 5 minuta bo 3:30, kështë që une nuk kom bo asgjë, nuk kom inqizu asgjë, sot do t'jetë me sigur video ma e shkurt, por do t'i bojmë disa dekoracione ma vonë, diqka, edhe do t'i regulojmë diqka, kështu që të shohim se si do të bëtë, kështu që kur bo që ta është reklama, disa dekoracione, cionën do t'i ndrujmë, do t'i vendosim, do t'i qisim. Shkova përsëri me ble egg për vepër Easter, nuk pat akoma, akoma nuk kanë qita asgjë, akoma po presin me ardhen, e kështu që kam pru për Valentine's Day, nuk e di pse, janë shumë të bukura, me sigurin dështa një do t'a ble e drunit, është si shtok shtë e drunit, dhe një zemër me shëgjetën e sa, 1 euro e gjys, atëherë për 2 euro e gjys, të gjitha bohon për vitin tjetër për Valentine's Day dekor. Kështë që janë duke shikoni që të emisionin, këtu shiko që pëmaru një mika dhe diqka poshtujën shumë, dhe njëra undo nga tavolina, kështë që jashtë është në ngrotë, që tash përshkoj pju kalëzaj, e ja përshkojmë, kështë që për e marrë edhe që të farë mirëkat, mija, dhe po i qojmë diri në alë në dhomën time, kështë që të bujmë jokënën e shkurt,
edhe që topi marë qështën, edhe po e qesim disa sene në dhëmën time, po e ndroj që të bluz, po e veshin një bluz tjetër, dhe mas nejë po dalim po ju të regoj edhe jashtë, kështu që ku i kom farë mirkat, edhe... Unë mendova mi vendosë edhe bredhen e koq, bredhat e koq janë si këto të vogla këto, edhe të kuqet, më duke që ndoshta që të zdia në zen me bo një dekor që të për të kuqe, edhe një që të dikon. Kështu që kjo ordzu, o bësha, që kjo nuk më pëlqen qëto, qëto du me ndru, po s'po di si me bo. Po e ndroj qëtë bluz edhe po shkojmë e këshurim se qapo. Koha është edhe koha jashtë, e kemi laqët të pingë e kemi pastru dhe kemi bëmir, kështu që ja sikur ku është e kaltër të kaltër dhe akuma është pas dite dhe akuma është uiii që që ka bu u lajim këtu uiii dhe shiko sa bukur këtu kështët di shtë amë ju treku këse si kam fillu lullet me hop ato që i kemi lartë atje tek dhëma ime dhe shiko se sa ato bukura kurse këtu janë lale apo janë tulipan të cilët kam fillu me qinë shiko edhe këtu një edhe këtu një dhe pasta i kemi edhe këtu një edhe këtu një dhe në anën tjetër nuk po sho edhe këtu një pas kem sa bukur shiko edhe këtu nuk po sho a kemi ja ku kemi një lale këtu dhe anë tjetër nuk ko kurse i kemi ja ku kemi edhe këtu vetëm një të cilën do të hapet kështë që të shohim se si pa më kurse edhe kjo pjesa këndena këtu kam fillu disa lule të vogla aty edhe diqka kështë shtu ka fitu ka fillu këtu edhe një zambak që ka për herë të por një herë kemi edhe disa zambak atjera ja ku është duket një zambak këtu dhe të shohim shiko edhe këtu lule këtu a si jifte për përdura? Shë në këmë dhe së paharojmë si budog. Edhe dhe se... A që ashtë të përdurë këja? Më tani nalë këto, edhe që tu i largova, edhe që tu qështu që u kap i largova, kështu që i mora këto pridhat edhe po du një me vendus që tu, edhe po du që tu... Mi vendosë qëtu, kështu që po du me vendosën në duket e një lipur këtu dhe apo këtë jetërën këtu ma mirë, ma se është kështu edhe po du me vendosë një vej egë këtu, shiko, se sa bukur këtu, qëtu po du me vendosë tjetërën bredhë këtu dhe këtu që po du me vendos disa ekë apëshe edhe këndi në kanë bitë disa ekë tjera dhe cilë po du me vendos se po ndukët ma bukër që shtët diqka kështët dhe atëherë që kjo që shtët që kjo që shtët dhe qëtu pulla në kanë mbitun dhe që kjo mbitet qëtu dhe që kjo pulla se diku mbitet atje qëtë pullën dhe ta vendosim në njëre nga këtu atër po e vendosim qëtu nuk kemi qëka t'i bajme njëre nga këtu këtu dhe unë ndoj që kjo duhet me nejë qështu jo ashtu okej, ndryqim pastaj kështë që këto pulla po i lo qështut dhe qëtu nuk po më pëlqin këtu
Ok, atë e këtu i vendosim e qështët, bukur, edhe nuk e di qëto. Që kjo mundet me qenë edhe qështët me mbit, apo qëto me largu, qëto duhet të largujmë. Qëto San Giuseppe të largujmë, edhe këtu vit, po i largoj, sepse qëto vjen vit tjera të cilët ndo t'i marim. Kështu që për atë arsye edhe që shtu të përja bojmë. Edhe këtu në djenë një pull. Edhe këtu në djenë një pull. Edhe shtu në të vinë një disa ik që shtu. Edhe këtu në tjetë një ik që shtu. Edhe ose pak më poshtë që shtu edhe që shtu. Okej. Jakubo, edhe kjo ma bukur këtu po duket tani ma mirë, kështu e kena vendos një ik, më duket që duhet ta vëjmë në këtë anën tjetër kështu për ta mbyllur. Jo, të mbakës, kështu dyja do t'i largohim, që ta do t'a vëjmë qështut, më duket që është një ik e madhe këtu. Qështut, sa bukur ka nejtë edhe kjo këtu, edhe kështut. Ja, shiko se sa bukur. E pas taj vinë këtu e këtira, 4 copa. Edhe që tu... Atër një po vendosim që tu. Një po e vendosim ma këndej. A shetë që të mon vinë disa gjonat të cilët regulohen. Edhe një po e vendosim që tu. Që shtët, shumë bukur po shihet. Shqe që tu do t'i largohim. Që tu... Shiko, do t'i bëjmë që shtot edhe shtot që to, do t'a largohen edhe njerë po e lo që tu e pas taj i largohen Ura edhe Vlogster ja ku është Vlogster 2019 për April edhe shiko se sa bukur po duket edhe fantastike kështu të Vlog Trixi të cilën e kemi nga një Hello April, Easter Month Hello Easter Home Tour 2019, Sunday Vlog Tag, to Vlog The Day Before the Easter Week pa Palm Sunday, Holy Monday, Holy Tuesday, Holy Wednesday, Holy Thursday, Good Friday, Holy Saturday, Easter Sunday, Easter Monday, edhe After Easter. Që që e kemi edhe një këtu Sunday Vlog 11, dhe përfundon kështët, edhe kështët, ja ku e kemi edhe Vlog Star, të cene do të bëjmë këtë April Easter. Ja dhe ku përfundoj edhe kjo video, akoma nuk ka ra tiri krejt, kështu që po, ne e kemi përfundu videon dhe kemi bo dekoret mira dhe kemi bo kuqa video sot, dhe cilë nuk kom mendu kajt para ditë, nuk kom bo din ora 3 kur gjo. Kështu që gjithë që i përqeni video të mija, bërni like edhe bërni subscribe për po atë gjitha video të mija në kanalën tim në Alex TV. Kjo është pra i 22-ti edhe nesër jemi me 23-tin, ma duko që krejt para ditën jemi këtu deri në ora 4, kështu që nuk do të rrim do shta dhe shumë nga 4 ora edhe të shojmë edhe Saturday se si po kalon, pastaj edhe Sunday e fundit Vlog Trixi. Kështu që jam i lumëtër edhe shihemi tomorrow me një video tjetër. Thank you.